Zonja dhe zotrin, ju përshëndes drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15. Ndalemi fillimisht në një ngjarje të rëndë të ndodhur vetëm pak minuta më parë në kryeqytet. Një atentat me lëndë shpërthyese në aksin Tiranë-Elbasan, shumë pranë zonës të Saukut, pranë në kryeqytet. Një sasi lëndë eksplozive shpërtheu në makinën tip Mercedes-Benz, teksa ishte duke lëvizur në këtë aks, e teksa shoferi, 27 vjeçari Aleksander Sadika, i cili mori plakë të rënda në trup, ka ndëruar jetë në spital. Rezulton se Iriu ka qenë i proceduar më parë për tentativ vrasje. Të tjera detaje do të kemë në këto momente me kolegen Gjensila Kodra. Gjeni, të përshëndes, kush është viktima? Aleksander Sadikaj. Përshëndetje Isilda, ndodhemi në afërsi të rrethit rreth rrotullimit të Tegut. Në fakt aty ku rreth një orë më parë një automjet tip Benz, i cili drejtohej nga një 27 vjeçar me origjinë nga Berate, siç mund ta shihni dhe në pamje, shpërtheu me lëndë plasëse eksploziv dhe përpasoi 27 vjeçari Aleksander Sadika ndërroi jetë në spitalin e traumës më një herë sa po kam bërritur në spital. Në fakt duke ju referuar të dhënave dhe burimeve pranë grupit hetimor, rezulton të paktën nga verifikimet paraprake, rezulton se është hetuar dhe i proceduar më parë për sa i përket një akuze, ajo e një tentative vrasje, por ende nuk bëhen me dije, në fakt detaje të tjera se për kë, kush ka qenë objektivi i kësaj vepre penale të cilën e ka kryer dhe është hetuar vite më parë. Nga ana tjetër, në momentin mësohet se në momentin që Sadika e ka udhëtuar me një automjet i cili nuk rezulton të jetë në emër të tij, por i një tjetër personi i regjistruar, automjeti që ai drejtonte, mjeti tip Benz, në fakt ndodhe i vetëm në momentin që ka lëvizur nga zona e autostradës, mund të themi, apo e Saukut në drejtim të daljes të Tiranës. Nuk dihet saktësisht se ku do të ishte vendi që ai do të udhëtonte, por vetëm pak metra para se të mbërrinte në rreth rrotullimin e njohur si rreth rrotullimi i Tegut, aty ka shpërthyer në ecje dhe automjeti tip Benz që ai lëvizte. Nuk ka persona të tjerë fatmirësisht, mund të themi, të lënduar për shkak se ai lëvizte i vetëm, por personat e parë që i kanë dhënë edhe ndihmën kanë qenë kalimtar të rastit, të cilët kanë lajmëruar ambulancën, policinë dhe më njëherë në grupi hetimor kanë bërritur në vendngjarje për të bërë tashmë edhe të gjithë këqyrjen e vendit ngjarjes për të identifikuar vendin se ku është vendosur lënda plasëse apo se kush fshihen dhe kush janë autorët. Pista kryesore në fakt tashmë që po hetohet për shkak edhe të hetimeve të kryera më përpara për Aleksander Sadikan, siç ishte ajo e një tentative vrasje, pikërisht në këtë pistë janë përqendruar tashmë hetimet e grupit hetimor, siç është ajo e një hasmërie, mund të themi, apo e një konflikti për me persona të tjerë, qofshin ajo e veprës penale të më parsh me ndjes ku është hetuar Sadikaj, apo për të hetuar tashmë në ndonjë tjetër konflikt me persona të pa identifikuar ende nga ana e grupit hetimor. Pra, këto janë të dhënat e para të policisë, Gjeni, apo jo? Në qartë. Po, mirë. Janë ende veprimet paraprake, në fakt mund të themi që po kryen nga ana e grupit hetimor, por aq kosa ende nuk është bërë këqyrja e vendit ngjarjes plotësisht, mund të themi, nga ana e policisë, por sigurisht do të ketë detaje të tjera për sa i përket vimësisë së hetimeve, duke qenë se personat që do të merren në pyetje janë edhe familjar apo të afërm të 27 vjeçarit me origjinë nga Berate Aleksander Sadikaj për të parë aktivitetin, mund të themi, apo lëvizje që shpesh herë ai kryente jo vetëm në kryeqytet, por edhe jashtë Tiranës. Ndërkohë, nga pamjet që po na ofron edhe operatori ynë Gjeni në këtë moment, duket se makina është shkatruar plotësisht. Sa do të jetë mundur për grupin hetimor për të mbledhur prova materiale në këtë rast? Sigurisht, thuaj se gjitha provat në këtë vendngjarje tashmë janë të shkatruara apo të dëmtuara. Kjo për shkak se edhe automjeti tip Benz me cilën lëvizte 27 vjeçari Sadikaj tashmë është totalisht i shkrumbuar, mund të themi, edhe pse ndërhyrja e zjarfiksave nuk mundi ta bënte më të qëndrueshme, mund të themi, këtë vendngjarje për grupin hetimor. Ndërkohë, nga ana tjetër, do të vijojnë ende hetimet për të parë se ku ka qenë lëvizja në fakt që ka pasur drejtuesi i këtij automjeti para se të kalonte përgjatë kësaj rruge ku edhe lënda plasëse
shpërtheu, por ndërkohë në fakt sa duhet konfirmoj edhe një tjetër informacion, është person me precedent penal, duke ju referuar tashmë edhe dënave zyrtare dhe burimeve pranë grupit hetimor, është një Sadika rezulton një person me precedent për vjedhje, po ashtu ajo e tentativës së vrasjes apo edhe për drogë. Këto janë tre veprat penale, duke qenë se konfirmohen tashmë nga ana e grupit hetimor për këto tre vepra penale. Konkretisht i dyshuar dhe i hetuar ka qenë me precedent penal për vjedhje, tentativë vrasje dhe për trafik droge. Tre vepra penale për të cilat tashmë do të vijojë të hetohet edhe kjo ngjarje në lidhje me atentatin që ju bë Aleksander Sadikaj vetëm një orë më parë. Në qartë, Xhenit, falenderoj për gjithçka për colle. Ishim me kolegen Kodra, e cila na ka përcjell pikërisht nga aksi Tiranë-Elbasan të gjitha detajet e shpërthimit fatkeqësisht ku humbi jetën edhe 27 vjeçari Sadikaj, që sipas policisë, pra tashmë e konfirmuar, është një person me precedent penal për vjedhje, për drogë dhe tentativë vrasje. Ish gjyqtarja e Krujës, Enkelejda Hoxha, do të vijojë të qëndrojë në qeli. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e saj për shuarjen e dënimit dhe lirimin nga burgu. Në kërkesën e bërë, Hoxha kërkoi të lirohet nga qelia me pretendimin se duke llogaritur edhe para burgimin ka përfunduar dënimin. Ish gjyqtarja e Krujës, Enkelejda Hoxha, do të vijojë të qëndrojë në qeli. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e saj për shuarjen e dënimit dhe lirimin nga burgu. Në kërkesën e bërë prej saj, Hoxha kërkoi të lirohej nga qelia me pretendimin se duke llogaritur edhe para burgimin, ka përfunduar dënimin. Kërkesa u shqyrtua nga gjyqtarët Miljana Muça, Igerta Hysi dhe Saida Dollani. Në sallën e gjyqit, gjatë dhënjes së dënimit, ishte edhe veti gjyqtarja, për të cilën disa muaj më parë, gjykata e posaçme e dënoi me 3 vite burg. Por për shkak të gjykimit të shkurtuar, përfitoi 1/3 e uljes së dënimit. Ish gjyqtarja e Krujës, Enkelejda Hoxha, akuzohet për korrupsion dhe u arrestua bashkë me avokatin Aldo Tabakun, sekretaren e gjykatës së Krujës, Manuela Mallkuçin, si dhe persona të tjerë. Ish gjyqtarja Enkelejda Hoxha njihet për vendimet e saj, ku shumë të dënuar janë liruar nga burgu, mes tyre edhe të dënuar për jetë, si Endri Dokle, Gent Stafili, apo Hekuran Billa, i vrarë në Tiranë. Miratohet harta e re gjyqësore e cila parashikon reduktim në numrin e gjykatave në vend. Sipas hartës së re gjyqësore, vendi do të ketë 13 gjykata të shkallës së parë, 2 gjykata administrative dhe 1 gjykatë apeli. Këshilli i lartë gjyqësor miratoi hartën e re gjyqësore ku parashikohet një reduktim i numrit të gjykatave në vend. Sipas hartës së re gjyqësore, vendi do të ketë 13 gjykata të shkallës së parë, nga 22 që ishin më parë, ndërsa nga 6 gjykata administrative të shkallës së parë do të mbeten 2, një në Tiranë dhe një në Lushnjë, e 1 gjykatë apeli. Gjykatat e shkallës së parë do të jenë në Berat, Dibër, Durrës, Elbasan, Fier, Gjirokastër, Lezhë, Korçë, Kukës, Sarandë, Shkodër, Tiranë e Vlorë. KLGJ-ja ka miratuar draftin final i cili pritet të kalojë për miratim në Këshillin e Ministrave, Këshillin e Lartë të Prokurorisë, Prokurorin e Përgjithshme dhe Ministrinë e Financave. Harta e re gjyqësore sipas KLGJ-s garanton aksesin në drejtësi, uljen e kostove, përdorimin efikas të burimeve publike, përmirësimin e cilësisë dhe performancës së shërbimeve të ofruara dhe ngarkesën e ekuilibrit të punës mes gjyqtarëve. Drafti për hartën e re gjyqësore nisi 6 muaj më parë ku mbajtën konsultime publike në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, nga përfaqësues të dhomave vendore të avokatisë, Prokuroria e Përgjithshme, gjyqtarë dhe nënpunës civil gjyqësor, si dhe organizatat e shoqërisë civile dhe komunitetit të biznesit. Ndalemi me të tjera zhvillime, një gjendet i masakruar me thik një 67 vjeçar në mbrostar të Fierit i cili punonte si roje në një ser. Trupi pajetit i është gjetur nga banorët e zonës. Paraprakisht dyshohet se ka qenë një person i vetëm ai që ka kryer vrasjen, teksa autori është larguar në këmbë nga vendi i ngjarjes. Një ngjarje e rëndë ka tronditur fshatin mbrostar të Fierit. Një trup i pajet është gjetur në afërsi të disa prej serave të këtij fshati. Sipas versionit zyrtar të policisë, trupi i pajet i përket shtetasit Petraq Gjika, që është roja e këtyre serave. 67 vjeçari është goditur disa herë me thik në bark, kokë dhe duar. Trupi i pajet është gjetur nga një banor i zonës, rreth orës 6:30 të mëngjesit.
Dyshohet se një person e ka thirrur dhe i ka dal nga kjo kabin. Vrasja është kryer 2 metra më tej, pran koshave të mbeturinave. Petra Gjika punonte prej 2 vjetësh si roje i serave, vetëm turni 3. To sera ruajnë me kamera sigurie dhe policia ka marrë pamjet. Mësohet se identifikimi i autorëve do të jetë i vështirë, pasi kamera ka fushpamje vetëm nga serat dhe jo tek kabina ku qëndronte roja. Paraprakisht, policia dyshon se krimin e ka kryer një person i vetëm. Burime nga policia bëjnë të ditur se është shoqëruar për të marrë në pyetje roja i një sere tjetër dhe një çoban. Grabitja e serave, konfliktet banale të momentit dhe ato të mëparshmet janë pistat ku po përqendrohen hetimet. 67-vjeçari Gjika, banues i fshatit Daullas, është sulmuar me thik dhe më parë në Fier. Në 4 korik të 2018-s ka qenë ulur në një lokal dhe Xhevat Bregu nga mbrostarje ka goditur me mjet prerës. Aso kohë akuzonte Gjikën se i kishte zënë vendin e punës. Autori sot ndodhet në burg. Në 5 muajt e parë të këtij viti në Tiranë janë konstatuar 1500 shoferë që drejtonin mjetin nën efektin e alkoolit. Në një intervistë për ABC, specialisti i trafikut urban thotë se shqetësues është fakti se një pjesë e këtyre qytetarëve janë përsëritës që pasi kanë rimar patentën, janë konstatuar sërish në gjendje të dehur në timon. Në gjendje të dehur janë konstatuar edhe femra. Përdorimi i alkoolit në timon është një nga kontrollet kryesore që policia rrugore e kryeqytetit po kryen teste tek shoferët e të gjitha moshave. Vetëm për këtë shkelje, gjatë 5 muajve të parë të këtij viti, janë konstatuar mbi 1500 shofer në ndikimin e alkoolit. Specialisti i trafikut urban Gerhard Baka thotë se shqetësues është fakti që disa prej këtyre personave janë përsëritës. Fatkeqësisht konstatojmë që vetëm për 5 muajorin e parë të këtij viti janë shifra alarmante në lidhje me përdorimin e alkoolit gjatë drejtimit të mjetit. Për nënin 184, kur janë vetëm për 5 muaj 1502 raste përdorimi alkoolit, në të cilat 930 raste janë me pezullim pikësh, heqje pikësh. Diferenca është me përdorim alkooli për pezullim dhe drejtimi dhe kemi 296 raste për shkelje në nënin 291 të kodit penal që është drejtimi mjetit gjendje të dehur. Në këto kemi 23 raste që janë përsëritës të të njëjtës shkelje brenda vitit. Pra kemi drejtues mjet të cilët janë konstatuar një herë në ndikimin e alkoolit apo në gjendje të dehur dhe sërish janë konstatuar duke përdorur alkool gjatë drejtimit të mjetit. Jo pak shqetësues është edhe fenomeni i femrave që janë gjetur në timon në gjendje të dehur. Gjatë tyre 5 muajve kemi shtime të rasteve të përdorimit të alkoolit nga drejtuesit femra, nga përdoruset e mjeteve, të cilat janë femra dhe ky është një fenomen shqetësues. Disa prej shoferve u është kryer edhe testi i drogës, ku vetëm në Tiranë gjatë javëve të fundit janë arrestuar 20 drejtues mjetesh që ndodheshin nën efektin e lëndëve narkotike. Do të flasim më tej për zhvillimet politike. Sali Berisha ka mbledhur për herë të parë pas zgjedhjeve krerët e 70 degëve në rrethe gjatë muajit prill. Në takimin me Takro Demokrati ka diskutuar për domosdoshmërinë e krijimit të frontit opozitar për përmbysjen e sistemit monist të Ramës. Berisha ka deklaruar se situata është më e vështirë se në fillim të viteve të demokracisë. Për Sali Berishën, situata politike në vend paraqitet më e vështirë se në vitin 1991. Për të mobilizuar të gjithë strukturën politike të Partisë Demokratike, kreu i zgjedhur i kësaj force politike thirri në Selim Blu, kryetarët e degëve të zgjedhur përmes parimit një antar një vot. Ballë ne kemi një armik të egër i cili me vendosjen e monizmit paraqitet për demokracinë armiku më rrezikshëm pas Enver Hoxhës. Ky është Edi Rama. A do pranojmë ne monizmin? A do pranojmë ne të vazhdojmë business as usual me këtë qeveri dhe me këtë regjim kur në kurës? Duke u referuar antarësisë aktive të Partisë Demokratike që ka marrë pjesë në proceset e brendshme gjatë muajve të fundit,
Sali Berisha i tha kryetarëve të degve se janë të paktën 44.000 antarë të kësaj force politike, të cilët janë gati për t'u përgjigjur çdo ftese për betejë të Partisë Demokratike. Kemi 44.000 luftëtarë, të cilë da u përgjigje në çdo kohë. U konfirmuan 44.000 luftar është një pak kic e cila mund të kryej me sukses, mund ndërtoj, mund të udhëheq një vizje të fuqishme shpëtimtare për Shqipërinë. Këta 44.000 luftarë kërkojnë nga të parë të mobilizojnë, të arrim të motivojnë dhe të mobilizojnë. Kërkohet me çdo kusht të zgjerojnë frontin. Me votimin në kuvent të presidentit të ri të Republikës vetëm me votat e Partisë Socialiste, Sali Berisha është i bindur se në Shqipëri është riinstaluar një regjim monist, duke kujtuar se kushtetuta dhe balancimi pushteteve tashmë kanë pushuar se ekzistuari. Këtu ka marrë fund kushtetuta, se në qofë se s'ka kontrol dhe balans pushteteve, kushtetuta është një copletër e pavlerë. Në takimin me dyert të mbyllura, Sali Berisha kërkoi nga kryetarët e degve të hapin Partinë Demokratike në të gjithë nivelet për profesionist dhe intelektual të ri, dhe i kërkoi këtyre të fundit të jenë gati për t'ju përgjigjur kërkesës qytetare për nisjen e protestave kombëtare. Për ABC, Yuxhin Mustafaraj. Nën kryetari Partisë Demokratike Luciano Boçi deklaron se qëllimi kryesor i leadershipit të zgjedhur në PD është bashkimi grupit parlamentar. Në një intervistë për ABC, Boçi foli për një vullnet të gjithë deputetëve për t'u bashkuar, duke theksuar se ngërçi nuk është vendimi i gjykatës së apelit. Deputeti demokrat i bëri thirrje kolegëve të dëgjojnë vullnetin e bazës, ku sipas tij nisi edhe kriza e vërtet brenda selizë blu. Luciano Boçi rezultoi kandidati më i votuar në garën për nënkryetarin e Partisë Demokratike. Për deputetin Elbasanit, me besimin që i dhanë antarët e Këshillit Kombëtar, ka vetëm një përgjegjësi: të bashkojë grupin parlamentar dhe deputetët demokrat. Vëmendja ime e shtuar do jetë pikërisht në arritjen e këtij qëllimi të përbashkimit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Të gjithë kërkojnë bashkimin dhe akoma jemi duke përplasur me njëri tjetrin portat dhe rrugët për arritjen e bashkimit, sepse bashkimi është aty, qëndron këtu midis nesh, por secili nga ne gjen justifikimet për t'ju larguar sa do pak. Janë procese që ndodhin në fakt në organizata politike. Por Boçi e sheh bashkimin tek përafrimi me bazën, ku në fakt sipas tij nisi krizja e vërtet në PD. Bashkimi është dhe një përafrim me strukturat, me antarët e Partisë Demokratike, gjë që ka filluar, është përafruar, kriza këtu ka qenë, të bëhemi pak koshient për atë çka ka ndodhur, ka qenë një krizë besimi ndarja dhe ka reflektuar në pjesën e grupit parlamentar. Pra, kriza nuk erdhi nga grupi parlamentar, kriza erdhi nga distanca midis leadershipit dhe antarësisë Partisë Demokratike. Antarësia e thirri kuvendin, antarësia bëri ndryshimet. Ne duhet lexojmë vendimin e antarësisë. E lexojnë deputetët, po të gjithë e lexojnë, e dinë, e kanë sentimentin e gjetjes së afërsisë me elektoratin e tyre, dhe çdo ditë e dinë shumë mirë që distanca është e këtill apo është atill, dhe të gjithë e kanë në shqetësimin e tyre të ekzistencës politike që të ngjizet me elektoratin dhe të jenë përfaqësues tyre. Për grupin e deputetëve që nuk njeh kuvendin e 11 tetorit, Boçi i fton të hedhin hapa pas. Deputetët duan bashkimin, pavarësisht si mendojnë për vendimin e gjykatës apo për deklaratat e ndryshme, dhe t'i mbajnë dhe deklaratat e ndryshme dhe t'i zhvillojnë. Thash, debatin parti duhet ekzistoj. Vdekja debatit është vdekja demokracisë brenda një partie. Çështja është që ky debat të mos shndrohet qëllim në vetvete ekzistence, të ekzistojë grupi nëpërmjet një debati të ngritur në themi lartësinë e pretendimit, jo fare. Debati shtjellohet, diskutohet, por brenda partisë politike, debatet duhet lindin aty, të zgjidhen aty,
dhe sigurisht që t'i japin jetë asaj partie politike. Përmes vendimit të deklaruar të Berishës për të hapur Partinë Demokratike dhe Frontin Opozitar, nën kryetari PD deklaron se Selia Blu duhet jetë hapur drejt ideve të reja. Atyre që duhet i hapet rrugë brenda Partisë Demokratike janë pikërisht njerëzit që nuk janë përlyer, nuk janë përfolur. Njerëzit e ri këtu janë njerëzit e ri, njerëzit e ri jo thjesht nga mosha, njerëzit e sprovuar, se mund të jesh ri dhe je pasprovuar. Por njerëzit e sprovuar që kanë dhënë prova që janë konsekuent në atë çka kërkon një shoqëri, në staturën e tyre, në integritetin e tyre. Dhe këta njerëz duhen patjetër të jenë pjesë ofertë. Partia Socialiste ka ftuar Lëvizjen Socialiste për Integrim për të festuar 31 vjetorin e së majtës ditën e nesërme në ambientet e Selisë Roz. Ftesa ka mbritur në selinë e LSI-s këtë të shtunë. Burimet bëjnë me dije se ditën e diel në orën 19 socialistët organizojnë një pritje në oborin e kësaj force politike. Ftesa vjen më njëherë pas vendimit të presidentit Ilir Meta për të firmosur dekretin që lironte nga detyra Bajram Begajin, edhe pse ndodhej në Stamboll. Kjo gjë shkaktoi pak kënaqësi në radhët e opozitës, ku zoti Berisha u shpreh se ishte veprim antikushtetues. Më 24 korrik, Meta do të lërë presidencën për t'ia pasuar detyrën Begajit, i cili u zgjodh nga votat e majorancës më 4 qershor. Ai do të jetë në krye të shtetit për 5 vjetët e ardhshme. Teza e provimit të gjuhës shqipe dhe letërsis nuk shpëtoi pa dal edhe këtë vit. Ndërsa maturantët po i nështroheshin testit, një faqe e saj u publikua nga deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi në rrjetin social Facebook. Maturantët e gjimnazit Qemal Stafa tregojnë se nuk ju lejuan celularët në klasë, ndërkohë shprehen zhgënjim për zhvillimin e provimit në kushte të pabarabarta në të gjitha shkollat. Mes emocionesh, maturantët i dhanë fund provimit të dytë të maturës shtetërore, atit të gjuhës shqipe dhe letërsis. Gjimnazistët e Qemal Stafës në Tiranë tregojnë se testi ishte i nivelit mesatar. Nuk është se ishte shumë i vështirë, niveli mesatar, përsa i përket anës gjuhësore ishte shumë i thjeshtë, nërsa tek letërsia duhej pak përqendrim për mund ta bëje. Nuk ishte i vështirë. Më thonë, ishte normal, po të kishe mësuar. Sa pyetje kisha? 30 sa në mos gaboj, 35, diçka e tillë. Cila ishte pyetja më e komplikuar? Ishte një pyetje me një figurë letrare që nuk kemi sigurt të kemi bërë saktë apo jo. Ishte tezë përballueshme nga nxënësit, sidomos nga ato me nivel të lartë, por që kishte edhe momente konfuzimi pasi kishte pyetje që të përvjonin imagjinatën më tepër. Ishin jashtë programit? Jo, nuk kishte pyetje jashtë programit. Por që ishte një vepër që e kishim marrë që në vit dytë dhe nuk është se ishte e freskët. Por ndërkohë që maturantët kishin rreth një orë që ishin futur në provim, teza doli në rrjetet sociale. Një faqe e të variantit B e publikoi në Facebook deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi. Nxënësit po huan vërtetësinë e saj, ndërkohë që shprehen zhgënjim për zhvillimin e provimit në kushte të pabarabarta në të gjithë shkollat e vendit. Me tekstin e gjuhës, më thonë ishte me Kadaren, Helena Kadare, dhe teksti i dytë ishte me Katedralen e Parisit. Po kishte shumë figura letrare, po figura letrare që ishin shumë thjeshtë, do të thonë që kemi punuar edhe në shkollë. Ju a lejuan celularët në klasë? Jo, fare, asnjë celular, as kopja, as komunikim me njëri tjetrin, shumë rregulla strikte, do të thonë në klasë. Nuk jam informuar, as nuk kam parë tezë, kam qenë thjesht fokusuar këtë testi im edhe kaq. Do është diçka për ne jo i drejtë, por që në fakt ku është më mirë të fokusohesh tek idetë të tua dhe besoj se ja del. Çfarë pjesësh kisha? Kishim Katedralen e Parisit dhe një letër nga gruaja e Ismail Kadares. Po ne s'kishim telefon, a e të donin, s'ishtë të shikonin. Po më vjen keq se është pa drejtësi se gjithë për të njëjtin vend universitetit po konkurrojmë, kështu që po s'kemi çfarë të bëjmë. Përdaljen e tezës së gjuhës shqipe dhe letërsisë ende nuk ka një reagim nga Ministria e Arsimit. Testit ju nënshtruan rreth 33.000 maturant në të gjithë vendin. Më 17 qershor, ata kanë provimin e tretë maturës, atë të matematikës. Ujrat e brigjeve shqiptare marrin vlerësime pozitive nga Agjencia Europiane e Mjedisit. 68.1% të tyre, sipas agjencisë, kanë cilësi të shkëlqyer, ndërsa 6.7% e pikave të monitoruara rezultojnë me cilësi të dobët. Vlerësimet maksimale i merr jugu i Shqipërisë, ndërkohë nuk këshillohet të lahesh në zonat pranë portit të Durrësit dhe atit të Vlorës. Cilësia e ujit në bregdetin shqiptar është përmirësuar ndjeshëm vitet e fundit.
Kjo si pes Agjencisë Europiane të Mjedisit, e cila në raportin e fundit, vlerëson se 68.1% e ujrave të plazheve, ku do të lahen pushuesit këtë sezon veror, janë me cilësi të shkëlqyer. Pas analizave të kryera për llojet e baktereve që tregojnë ndotje nga ujrat e zeza, autoritetet dolën në përfundimin se vetëm 6.7% e pikave të monitoruara rezultuan me cilësi të dobët, ndryshe nga viti 2015, ku ishin 39.1% e tyre. Përmirësimin Agjencia Europiane e Mjedisit e lidh me ndërtimin e 5 impianteve të trajtimit të ujrave të ndotura. Zonat që nuk këshillohet të lahesh sipas raportit ndodhen pranë portit të Durrësit, Vlorës dhe në liçenin e Orit në qytetin e Pogradecit. Cilësia e ujit në plazhet e Golemit dhe Sarandës është përmirësuar, ndërsa jugu i vendit dhe Velipoja kanë marrë vlerësimin maksimal. Agjencia Europiane e Mjedisit ngel në klasë vetëm 1.5% të zonave në Bashkimin Europian, darëndit në krye të listës me 97.7% të ujrave të deklaruara si të shkëlqyera, vendim pa dalje në det, por me liçene të shumta, Austrinë. Pasaj në krye të tabelës vjen Malta, Greqia, Kroacia, Kipro, Italia dhe Spanja, ndërsa Franca zbret më poshtë në renditje me 75.7% të plazheve me ujë me cilësi të shkëlqyer. Diga 2000 vjeçare që ndodhet në Kraps të Fierit është lënë pas dore. Ky objekt i trashëgimisë kulturore është mbuluar nga Bimësia Egër. Arkitekti Bashkim Vrekaj apelon që institucionet ta restaurojnë atë sa më parë. Diga më e vjetër në Shqipëri, por dhe ndër më të lashtat në Ballkan, ndodhet në luginën e lumit Gjanic, në fshatin Kraps të Fierit. Diga antike e Krapsit mendohet se është ndërtuar 2000 vjet më parë. Për ta gjetur nuk është e lehtë, nuk ka tabela që tregojnë vendodhjen. Kërkimin ta bën të vështirë dhe Bimësia, që mbulon gjurmët e digës. Së bashku me arkitektin Bashkim Vrekaj, ecëm gjatë në fushën e fshatit Kraps dhe ja dolëm e gjetëm. Këto rënoja i përkasin digës antike të Krapsit të shekullit 2 pas Krishtit. Sipas studiosëve, kjo digë ka një rëndësi të jashtëzakonshme historike. Për faktin sepse 2000 vjet më përpara dëshmon se këtu në fushën e Myzeqes, bujësia ka qenë mjaft e zhvilluar, teksa përdorte vepra të tilla hidrike. Studimet mbi këtë objekt kaq të rëndësishëm historik tregojnë se diga e Krapsit ka qenë një vepër hidrike që përdorej për vaditjen e të gjitha tokave të Myzeqes deri në Apoloni. U ndërtua në një zonë me potencial shumë të madh arkeologjik. Ka qenë një digë e mirëfill, me gjatësi 133 metër, me gjerësi në pjesën e poshme 4.7 metër dhe me lartësi 8 metër. Themi pjesën e poshme, pasi vinte në formë trapezi gjithnjë për të dobësuar goditjen e ujrave. Ka qenë ndërtuar me gur të formave të ndryshme, por të lidhur me laç. Më pas është veshur me bloqe guri, ishin të lidhur me ganxha hekuri bloqet për të siguruar stabilitet, siguronte një rezervuar të madh, mund të themi, dhe llogaritjet janë bërë për rreth 1 milion metër kub, kishte 3 dritare shkarkimi të ujit, ndoshta duhet këtë pas edhe një port shkarkimi në pjesën e sipërme të saj. Sot kjo digë mbuluar nga Bimësia, jo vetëm që nuk shërben për vaditje, por nuk është as në shërbim të turistëve. Duhet në atë gjendje të ruaj, të konsolidoj, të restauroj në mënyrë që të ishte edhe një monument i vizitueshëm sepse është i rrallë. Fatkeqësisht kjo është lënë bazdore, minimalisht tani duhet që ambienti të pastrohet, të identifikohet aq sa ka ngelur, të konsolidohet kjo që ka ngelur zë Donaiki dhe kjo dhe pastaj do themi ka qenë dikur këtu, po s'ka më digë. Diga e Krapsit është një nga 21 objekte të trashëgimisë kulturore që ndodhen sot në territorin e Bashkisë të Fierit dhe nga më të rëndësishmet përsa i përket vlerave historike. Artisti dhe pedagogu i arteve Petraq Papa me ekspozitën e tij Akta Urbana, kuruar nga Najada Hamza, shpalos krijimtarinë e tij të shtrirë ndër vite. Petraq Papa, prej më shumë se një dekade, është realizuesi imazheve të pullave të postës, monedhash dhe kart monedhash. Lidhjet me to i ka të hershme. Fillimisht ka koleksionuar mira pulla poste. Më pas, ai u fut në konkurs, ku ka krijuar një numër të madh pullash. Nuk di ta thot se sa është numri,
Por ama, e kujton atë të parën, një pull me 4 pamje, mbi gjetjet më të reja arkeologjike. Kur kam pasuruar, kam koleksionuar shumë pulla. Edhe në një ditë më zhdukën, nuk e di, më mori dikush edhe nuk më kthevi më. Edhe unë isha shkëputur tërësisht nga filatelia. Një miku im pastaj më rikthevi, domthonë natyrisht kësaj radhe jo si koleksionist, jo si grumbullues i pullave, por si krijues. Dhe jam rikthyer në 2013. E mora pak në fillim kështu si me sportivitet, le të themi, por pastaj ecuria ishte e mbarë dhe mua më ka shijuar ngjitur gjithmonë ky. Edhe bëj me shumë qejf. Është një punë shumë interesante, shumë e këndshme, unë e dua shumë sepse është shumë e larmishme. Domethënë nuk është se ke të bësh vetëm një lloj tematike, ka që nga gjërat florale deri ke temat e mëdha historike. Ne kemi filluar të mësojmë gjeografinë kur kemi qenë fëmijë nëpërmjet filatelisë, kjo që është ka një gamë shumë të madhe. Është 360 gradë, si thua. Ekspozita në Galerinë Fab, e kuruar nga Najade Hamza, shfaq tre pamje. Qëllimi i saj është edhe didaktik. Është një ekspozitë që përmban shumë didaktik brenda. Kjo është një arsye për t'u treguar dhe studentëve bashkë me didaktik se një proces pune se si fillon dhe se si mbyllet një filateli. Kjo besoj unë që është dhe thelbi i gjithë kësaj ekspozite. Në të njëjtën kohë është një ekspozitë që është një akumulim shumë vjeçar. Unë kam filluar që në 2013 që merrem me këtë, me filatelinë e deri më sot. Por jo vetëm, jo me filatelinë, me numizmatik dhe me kartë moneda, të cilat ato kartë moneda janë sot në treg. Mund të ta kemi edhe një detyrë, pse jo? Ta kemi pjesë të kurrikulave të programeve tona mësimore që tjetë edhe filatelia. Dua që patjetër nesër të merren edhe studentët e grafikës dhe jo vetëm, të merren me filatelinë. Pullat e dizenjuara për ti janë të larmishme. Ai është autori i imazhit të pullave të emetuara me rastin e ardhjes së Papa Franceskut në Shqipëri në vitin 2014, apo portretit të dritora Agollit për 85 vjetorin e lindjes. Mes kartë monedave e pullave të postës, ka dhe nga ato që nuk janë shpallur fituese. Megjithatë, ai trajton të gjitha si vepra arti. Domosdoshmërisht mund të ketë qenë fitusja. Po, zbukurimet arkeologjike. Jo të gjitha punët kjo është për t'u theksuar. Jo të gjitha fitojnë. Jo të gjitha që janë këtu janë fituese. Sa ke fituar ti në 2013? Nuk e pa. Por në herë që ta fiksoj. Papa Francesku është një fituese dhe është një nga pullat që mua më pëlqen. Jo që fiton më mirë nga ajo që fiton më. Absolutisht. Ndërmjeshtrat e dizenjimit të pullave, për elegancën, linjën dhe veçantinë, ai vlerëson piktorin Naxhi Bakalli, mësuesin e tij. Pedagogu im, e respektoj pafund, ka sidomos pjesën e etnografisë, të tretime të jashtëzakonshme, vizatime të mrekullueshme. Për mua mbeten akoma janë maja e filatelisë në perceptimin tim personal. Edhe 2000 lekësh e 10000 lekësh i ri mbajnë firmën e tij. 2000 lekësh dhe 10000 lekësh. Së fundmi është kjo 10000 lekëshit me portretin e Azdrenit. Për tematikën, për ajo që për monedhën që do të emetohet, sigurisht. Dhe pasi vendoset kjo, ju shpërndahet dizajnatorëve për të marrë pjesë, domethënë në konkurs. Po të citoj për këtë të fundit, po themi për 10000 lekëshin që është me portretin e Azdrenit. Natyrisht, të gjithë e dimë është krijuesi ose shkruesi i Himnit të Flamurit. Është një punë shumë e madhe, duhet me e kërkuar në qikë si karakter, si tipologji. Dhe Azdreni përbën një loj vështirësie, jo nga pikpami e këshu karakterja, pa e ka një si plastik. Është shumë interesant, por është e vështirë për të mbërthyër si karakter. Dhe unë kam shumë vizatime mbi të, dersa arritaj që të kisha një portret, për që po themi të arrirë në fond. Shqetësim kryesori artistit gjatë krijimit të një pulle është që ajo të përfaqësoj kohën kur është krijuar. Kam që kur në momentin që ulem që të skicoj për një emision pullash, po theme, kam një shqetësim. Do më thënë që e kam situash që më ri çekan në kokë. A është pullë e vitit 2012, e 2020, 2022, do më thënë që tjetë... Absolutisht, duhet tjetë goxha bashkore. Nuk mund të bëjmë filatelin me gjithë bukurin e viteve, po themi, shumë në kohë më përpara, nuk mund të bëhet më ajo lloj filatelie. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më 20 qershor në Galerinë Fab. Dhe ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë miru takofshim.
mund të informohesh direkt në telefonin tënd, atëherë kur ti do, duke klikuar ikonën Më informo në kryefaqen e abcnews.al. Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërëjave më të rëndësishme deri tani. abcnews.al, faqja më e shpejtë e lajmit të verifikuar.